të gjithëve nga radari informativ në ekranin e ABC-s është I fundit për këtë javë sepse sot është e premte, gjithsesi edhe sot ne do të shohim zhvillimet më të rëndësishme të ditës, do ta nisim me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur sot në kryeqytet, ka qelluar me 8 plumba dhëndrin për parahyrjes së gjykatës së Tiranës, teksa ishin në të njëjtin lokal në pritje të nisjes së seancës për procesin e divorcit, Vieri me gjithë picari ka shkuar tek tavolina ku ndodhej dhëndri I tij ku drejt Saliaj dhe ka vrarë atë me pistolet. I plagosur ka mbetur edhe avokati I viktimës. Ngjarja ka ndodhur për fat keq në sy të djalit adoleshent të çiftit dhe menjëherë pas arrestimit ai ka deklaruar se e vrau për të mbrojtur nderin e familjes. Nga manastiri I shën Joan Vladimirit në Elbasan, pyetjes së gazetarëve nëse po lutej për mos shkarkimin nga kuvendi, presidenti I Republikës Ilir Meta I është përgjigjur prerë se nuk e njeh si institucion. Meta ka deklaruar se në dy vitet e fundit, parlamenti është 3 herë më shumë antikushtetues pasi funksionon pa pjesëmarrjen e opozitës. Sa I përket situatës pandemisë në vendin tonë, prej 2 javësh gjysma e Shqipërisë rezulton të jetë e çliruar nga koronavirusi, sipas mjekëve në 31 bashki të vendit nuk ka më raportime për raste të reja, kryesisht në veri. Në rang vendi, ndërkohë për të 4-ën ditë me radhë, nuk është shënuar asnjë viktim nga virusi. Pambarësisht se ende nuk e ka njohur si shtet Kosovën, Greqia ka premtuar mbështetje për integrimin e saj në Bashkimin Evropian, ka qenë ministri I punëve të jashtme të Greqisë Nikos Dendias, I cili ka qenë sot në Prishtinë në një vizitë dhe ka deklaruar se vendi I tij do ta përkrahë Kosovën edhe në procesin e liberalizimit të vizave. Një ditë për para takimit të miqësores me Walesin, trajneri I kombëtares shqiptare të futbollit Edi Reja ka deklaruar se ka gati formacionin që do të nxjerrë në fushë në këtë përballje. Ai është shprehur I shqetësuar mbi gjendjen e disa lojtarëve për shkak të mbarimit të kampionatit ku ata aktivizohen. Ka theksuar se disa prej tyre janë të lodhur, ndërsa ka vlerësuar edhe mbrojtjen e kundërshtarit. Do ta nisim me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur sot në kryeqytet. Vjerri ka ekzekutuar dhëndrin që ishte në proces divorci me vajzën e tij. Vrasja ka ndodhur në një nga lokalet më të njohura në zonën e gjykatës së Tiranës, por vjen menjëherë pas konflikteve të shumta që ka pasur në këtë familje. Me gjithë picari ka qelluar me 5 plumba 41 vjeçarin ku drejt Salia. I autori është arrestuar në Yzberisht, ndërsa ka rrëfyer në polici se dhëndri tradhtonte dhe dhunonte vajzën dhe se e vrau për të ruajtur nderin e familjes së tij. Një proces divorci I nisur disa muaj më parë në gjykatën e Tiranës përfundoi në një ngjarje tragjike. Në afërsi të këtij institucioni, baba I vajzës vret me disa plumba pistolete ish dhëndrin e tij. Krimi I rënd ndodhi në një nga zonat më të sigurta të Tiranës. Vrasja ndodhi 10 minuta para se çifti I bashkëshortëve ku drejt dhe dhurata Saliaj të futeshin në gjykatë. Ishte seanca e radhës për divorcin, ku drejt Saliaj po pinte kafe bashkë me avokatin e tij Adriatik Cama. Në të njëjtin lokal, 4 tavolina më tutje ndodheshin me gjithë picari me vajzën që ishte në proces divorci dhuratën. Pas 2 minutash, ish polici I burgjeve shkon drejt tavolinës dhe I qëllon me 8 plumba ku drejt Saliajn. Një prej tyre e mori në kokë dhe 4 në trup. I plagosur mbeti edhe avokati Adriatik Cama. Në vendngjarje ka qenë dhe djali I çiftit. Ashtu si që shiet në këto pamje, efektivet e policis largojnë adoleshentin nga lokali ku ndodhi vrasja. Me njëherë pas ngjarjes, picari u largua në këmbë. Pas gati 1 ore, u arrestua në banesën e të bijës në zonën e Yzberishtit. U bë e mundur kapja e autorit dhe shoqërimi I tij në teritorinë e policisë së Tiranës. Është dokumentuar plotësisht autorësia. Gjatë marrjes në pyetje, autori me gjithë picari deklaroi se vrasjen e kreu për të ruajtur dinjitetin dhe nderin e vajzës së tij dhuratës. Por mund të themi se ngjarja që ka ndodhur sot në mesditë në kryeqytet ishte një ngjarje nga ato që ishte plotësisht e paralajmëruar. Mësohet se prej muajsh çifti ka pasur konflikte të vazhdueshme. Në dhjetor ata janë drejtuar gjykatës për zgjidhjen e martesës dhe kronika që do të ndiqni në vijim do të na njohë me përplasjet e vazhdueshme që kanë pasur çifti ku drejt Saliaj që ka mbetur viktimë ngjarjes së sotme me bashkëshorten e tij dhurata. Ngjarja tragjike ku mbeti I vrar 41 vjeçari ku drejt Saliaj ndodhi vetëm 10 minuta para se të fillonte seanca e 5 në gjykatën e Tiranës, mes viktimës dhe bashkëshortes së tij Dhurata Saliaj. Ka qenë pikërisht bashkëshorti që ka depozituar në gjykatë kërkesën për t'u divorcuar,
për shkak se akuzonte 32 vjeçaren për tradhëti. Zanafila e konflikteve mes tyre ka nisur në tetor të vitit të kaluar, pasi familjarët e viktimës, përveç se akuzonin për tradhëti, e kanë denoncuar 32 vjeçaren se ka dhunuar nënën e viktimës. Pas kësaj dhurata Saliaj është vënë në prangat e policisë. Vetëm një muaj më parë, gjykata e Tiranës e ka dënuar me 1 vit e 4 muaj burg me akuzën e dhunës në familje. Aktualisht ajo mbahet në masën arresti shtëpiak në banesën e babait të saj, Mexhit Picari, autori vrasjes. Në seancën e sotme pritet që përveç divorcit, të shqyrtohet edhe kërkesa për marrjen e kujdestarisë të tre fëmijëve të çiftit në favor të kudret Saliajt, që mbeti i vrarë me 5 plumba pistolete. Po kështu, viktima në padinë e bërë në gjykatë kërkonte nga ish bashkëshortja e tij të jepte kontribute financiare për rritjen dhe kujdesin e tre fëmijëve të mitur. Kjo ka qenë një ngjarje e cila i ka fillesat kohë më parë, një konflikt i vazhdueshëm brenda çiftit, brenda familjes dhe sigurisht ka nevojë për një analizë. Sot unë këtë analizë do ta bëj me kolegen time gazetare në ABC-s Gjensila Kodra. Gjeni mirëmbrëma, mirë se erdhe në Radar. Kur ka nisur pak a shumë, sa kohë kaq ka nisur konflikti midis bashkëshortëve që përfundoi sot në këtë ngjarje të rëndë ku mbeti viktim bashkëshorti Kudret Saliaj? Nëse do të flasim për një analizë se si ka nisur dhe kjo ngjarje, ka nisur të paktën konfliktet kanë qenë të hershme që vitin e kaluar, por zyrtarisht nga ana e policisë janë raportuar edhe në ambientet e komisariatit në muajin shtator dhe tetor të 2020-s. Çka do të thotë? Të dyja familjet, si të dy çifti bashkëshortëve në fakt, si dhurata ashtu edhe kudreti që ishin prej disa vitesh, prej gati 17 vitesh në një marrëdhënie familjare dhe kishin sjell nga martesa e tyre prej 17 vitesh, 17 fëmia më i madh në fakt ishte 17 vjeç. Tre fëmijë të mitur, në mos gaboj një vajzë dhe dy djem, ndërkohë që konfliktet kryesore të tyre në fakt që ka çuar deri në këtë ngjarje tragjike kanë nisur në muajin shtator. Ka qenë një muaj kur fillimisht ka qenë familja e viktimës që e kanë akuzuar dhuratën për dhunë në familje, qoftë dhunë fizike apo dhe dhunë psikologjike, jo vetëm ndaj bashkëshortit, familjes së tij, por edhe pikërisht Vjera ka qenë një nga personat kryesor, mund të themi që ka dëshmuar edhe në ambientet e komisariatit nr. 4, por një dëshmi tjetër është marrë edhe e mbesës së viktimës, vajzës së vëllait të tij, duke qenë se po ashtu edhe ndaj 17 vjeçares ka pasur një akuzë tjetër dhe pretendim se ishte dhunuar nga nusja e xhaxhait. Ajo jetonte, domethënë mbesa jetonte me xhaxhain e saj apo thjesht marrëdhënie familjare pavarësisht se në distancë? Kanë qenë familje që jetonin shumë pranë njëra tjetrës. Pra njëra tjetrës. Por në muajin tetor, në fakt në datën 3 tetor kur është arrestuar për herë të parë për dhunë familje edhe dhurata, ka qenë për dhunë, në fakt për dhunën e ushtruar jo vetëm ndaj vjerrës së saj, por edhe të tre fëmijëve të mitur. Të paktën këto kanë qenë edhe deklarimet që ka dhënë vjera e dhuratës. Vim tek ngjarja e sotme, kanë qenë në pritje të nisjes së seancës së radhës për procesin e divorcit. Çfarë mund ta ketë shkaktuar, po themi, përplasjen apo çfarë mund ta ketë shtyr Vjerin me Xhit Picarin, në mos gaboj me emrat edhe me mbiemrat që të qellojnë mbi dhëndrin e tij? Me Xhit Picari, që është edhe autori i dyshuar i kësaj ngjarje, tashmë i arrestuar dhe i vënë pranga vetëm një orë pas ngjarjes, në fakt ka qenë thuajse të gjitha seancat i kanë ndjekur në distancë, mund të themi, të procesit të divorcis të vajzës së tij. Kanë qenë 4 seanca, që prej muajit nëntor, fillimisht në muajin nëntor në vitin 2020, ka qenë edhe padia që ka bërë vetë viktima. Dhe në momentin që kudret Salia ka bërë padin për shkurërzim, për ndarje, për divorc ndaj bashkëshortit të saj, ka kërkuar që kujdestaria e tre fëmijëve të ngelej po ati, do të ishte ai dhe familja e tij që do të rrisnin tre fëmijët e mitur. Konfliktin e sotshëm, domethënë në këtë seancë, duhet të ketë qenë seanca e fundit sot, në mos gaboj? Në fakt, unë kam mundur të kontaktoj edhe me burimet të miat në gjykatën civile të Tiranës, aty ku do të bëhej edhe çështja e divorcit të çiftit të bashkëshortëve. Në fakt, ishte parashikuar një seancë, ishte seanca e 5 që do të mbahej ditën e sotme. Ishte parashikuar që kjo të ishte një nga seancat përfundimtare apo vendimtare përsa i përket
kujdestaris së djalit të dy djemve dhe vajzës së mbetemi pak tyre. Por kjo ka qenë edhe një nga arsyet kryesore jonida mund themi që ka çuar deri në këtë ngjarje të rënd. Se me sa duket për divorcin palët me sa duket kanë qenë dakord, por për kujdestarinë e fëmijëve situata mund të jetë tensionuar. Kujdestarinë ka kërkuar babai indier që është viktima ngjarjes së sotme. Përveç këtij fakti, kanë qenë edhe disa seanca të tjera, duke qenë se që në krye të herës, që në momentin që është bërë edhe padia për divorc në gjykat, ka qenë viktima që ka kërkuar kujdestarinë e të tre fëmijëve të mitur, por nga ana tjetër, edhe vetë fëmijët, momentin që janë pyetur në seancat, në katër seancat e mbarshme, nga punonjësit social në gjykat, kanë kërkuar që ata të qëndronin me babain e tyre. Në rrethana ende të paqarta, në fakt për aq kohë edhe akuza ndaj nënës së tyre ka qenë ajo e dhunës në familje. Por ditën e sotme në orën 12 të mesditës së kësaj premte, në fakt duke qenë se ka ndodhur kjo ngjarje vetëm 10 minuta para se të ndodhte edhe seanca gjyqësore. Por vetëm në momentin që ka ndodhur ngjarja, një nga fëmijët, konkretisht djali më i madh, djali 17-18 vjeç i çiftit bashkëshor të Vesalia, ka qenë prezent dhe në vend ngjarje. Por ka qenë për faktin sepse do të ishte pjesë e seancës? Do ishte pjesë e seancës, duke qenë se sot ishte parashikuar që të merresh një vendim, jo vetëm për shkurorëzimin, duke qenë se dhe dhurata mbante ende mbi emrin e bashkëshortit. Do të ishte një seancë jo vetëm për shkurorëzimin e kurorës së tyre, por edhe për të marrë në pyetje në prezencë edhe të punojës sociale, dhe kjo e fundit ka qenë prezente dhe dëshmitare okulare. Regjina ka vënë në dispozicion një foto ku duket një pistolet, me sa duket kjo është arma e krimit që është gjetur. Kjo është nga forcat RNA dhe ky është po themi lajmi i fundit në lidhje me këtë ngjarje përveç arrestimit të vjerrit të viktimës që është një lajm i pak orëve më parë. Kjo është një tjetër foto e marrë në momentin po kur RNA po kërkonte dhe në mos gaboj jemi në lumin e Lanës. Në çfarë zone, domethënë mendohet që të jetë hedhur arma e krimit nga autori? Në momentin që është ndaluar dhe është arrestuar në banesën e SB-s edhe autori, fillimisht në polici edhe ende nuk ka një dëshmi të shkruar mund temi të punojnësve të policisë, por momentalisht në flasim, a i është marrë në pyetje vetëm për të sqaruar mësë shumë të mund temi rrethanat e kësaj ngjarjes. Kur oficerët e kriminalistikës e kanë pyetur për armën se ku ndodhej, fillimisht është kontrolluar banesa, nuk është gjetur arma e krimit, dhe në momentin që është pyetur në lidhje me armën, fillimisht ka thënë që e ka hedhur në një ambient, në një tip lulishte shumë afër vendit të ngjarjes. Është kontrolluar, nuk është gjetur, më pas është bërë edhe kontrolli në saj dhe të një deponimit të autorit, në fakt se armën e ka hedhur në lumin lan për gjatë edhe gjukatës civile në rrugën, në rrugën që lanë në rrugën kryesore të bulevardit. Për gjatë gjukatës. Po, duke qenë se dhe ngjarja ka ndodhur vetëm pak metra, lokali ku ndodhi ngjarja ka qenë vetëm pak metra larg gjukatës. Megjithatë, xhensila të sqarojmë diçka, domethënë me xhit picari ka dhënë një deklaratë në lidhje me arsyet që kanë çuar drejt sa ngjarje. Ne cituam pak përpara edhe në kronike kanë bërë për të ruajtur nderin e familjes, ai ka treguar edhe versionin e tij të presioneve apo të dhunës që ka pasur si vajza e tij, si familja e saj nga dhëndri i ndjeri kudret Saliu në këto momente, por kjo është po themi një bisedë që ai e ka bërë me policinë në momentin e arrestimit dhe këtë informacion dhe këtë bisedë me të e ka shpërndar policia në media. Në fakt është zyrtarisht nuk ka një njoftim zyrtar nga në polici, sigurisht në lidhje me dëshmin apo të dhënat që ka mundur të siguroj me njëherë pas vendngjarjes që u rrethua dhe më pas sigurisht u zbardhën të gjitha rrethanat e këtij krimi. Të paktën në deponimet e para që ka dhënë në momentin, në fakt ka diçka shumë kontradiktore Jonida, duke ju referuar edhe burimeve zyrtare të oficerëve të kriminalistikës që e kanë. Kjo pastaj është fotoja tjetër po, direkt është një moment, madje personi që qëndron pranë avokati, avokati i plagosur, po Cama, Adriatik Cama, i cili edhe ka mbetur, nëse do të çojmë, ka pas pasur një nga plumbat, në fakt, janë gjetur 8 gzoja në vendngjarje. 5 prej tyre i ka marrë viktima, njërën prej të cilës, njërën prej plumbave, në fakt, e ka marrë dhe në kokë, janë vërtet dhe pamje shumë të rënda për familjen, po ashtu edhe për vetë djalin e viktimës që ishte prezent në këtë ngjarje, po të shohim, kemi dhe në tavolinën e
e kafe, personave e kafe nesa, që ndodheshin dhe dëshmitar, duke folur, po, sigurisht janë letra, janë dokumenta të cilat në fakt po bisedohej edhe punojsa sociale e gjykatës në prezencë edhe të avokatit të tyre mbrojtës. Edhe avokati ashtu si kundër e thamë dhe më herët ka mbetur i lënduar jashtë rrezikut për jetën, ka marrë disa cifla mund të themi të njërës prej plumbave të qitura nga pistoleta paleje e autorit të krimit, më herët Pistoleta ka qenë paleje. Po, ish punonjës policie, në mos gaboj në çfarë sektori? Ka qenë punonjës policie në Burgje. Në Burgje. Do të thonë nga forcat e sigurisë së Burgjeve. Disa vite, shumë vite më përpara, të paktën duke referuar dhe të. Po gjithsesi, arma e tij ka qenë paleje. Arma ka qenë paleje. Faktet kontradiktore të tjera, edhe pikpyetjet që janë tani, qoftë për kujdestarinë e fëmijëve, si do të vazhdoj procesi për kujdestarinë e fëmijëve dhe çfarë do të ndodhë edhe me gruan e viktimës ose vajzën e autorit, zonjën Dhurata, e cila në mos gaboj, ma konfirmo, ka qënë në arrest shtëpia. Po, Jonida, fillon edhe dyshimet kryesore të policisë. Fillimisht, autori është larguar në këmbë në vendngjarje. Ka shkuar në banesën e vajzës së tij, aty ku është arrestuar. Fillimisht, ka bërë të paditurin, mund të themi. I ka thënë policisë në fillim që nuk ka lidhje me këtë ngjarje dhe nuk e ka idenë se për çfarë ngjarje po flitej. Më pas është shoqëruar në ambientet e policisë. Ka thënë se gjatë rrugës që po transportohej për në ambientet e drejtorisë, ka thënë se gjithçka e ka bërë për nderin e vajzës së saj, duke qenë se bashkëshorti e akuzonte për tradhti bashkëshortore. Akuzë kjo që gjatë gjithë kohës, në fakt, edhe më herët kur është marrë në pyetje nga policia, Dhurata e ka mohuar. Por ashtu, nga ana tjetër, në momentin që ne flasim, ka pasur një masë sigurie arrest shtëpie për Dhurata Saliajt. Po, atëherë edhe ditën si e sotme, ka qënë po me të njëjtën masë sigurie. Po, do të shkonte në seancë? Dhe pritë të ketë një arrestim të saj. Jo, nuk do të shkonte në seancë. Ka qënë thjesht për të konsumuar një kafe me babajnë e saj para se niste seanca. Nuk dihet nëse babai do të zhvillohej pa prezencën e një rëspal. Sepse bashkëshortja ka qenë në arrest shtëpie. Babai nuk besoi që është edhe autori i ngjarjes të ketë qenë i thirrur në këtë seancë për kujdestarinë e fëmijëve, megjithatë janë detaje që mbas se do të sqarohen me kalimin e kohës. Edhe nëse babai apo autori tashmë do të ishte prezent si gjyshi i tre fëmijëve, po do të ishte prezent, në fakt do të kishte një ngërç shumë të madh, mund të themi, për shkak se të hysh në dyert e gjykatës, në cilën do gjykat, do të ketë një kontroll të mirëfillt dhe për aq sa ky person ishte me armbajtje pa leje, gjasat janë që ai ta priste jashtë seancës gjyqësore. E qartë. Gjithsesi, me sa duket gjarja është e qartë, ka qenë një konflikt i vazhdueshëm, i rritur në përmasa derisa erdhëm në ditën e sotme. Nëse do të ketë të reja të tjera që do të tregojnë pak a shumë edhe rrjedhën që do të marrin hetimet e kësaj ngjarje, ne sigurisht do të kemi mundësi të komunikojmë në studio ose në mos nëpërmjet raporteve që ti do të bësh për edicionet informative. Isha me Xhensila Kodrën, kolegen time të Departamentit Informacionit në ABC, unë do të vijoj më tej me të tjera informacione, ndërkohë do të përcjell Xhensilën, sepse në fakt kemi mbritur tek lajme që kanë të bëjnë me politikën. Nga një fest fetare në Elbasan, presidenti i Republikës Ilir Meta i është përgjigjur pyetjeve në lidhje me shkarkimin e tij, ai ka përsëritur qëndrimin se ky parlament është antikushtetues, kështu që edhe vendimi që ai do të marrë do të jetë gjithsesi në kundërshtim me ligjin. Nuk ekziston asnjë lutje e tillë. Lutja është Zotit i falë gjithë ata që nuk dinë se çfarë bëjnë dhe t'i udhëheqë të gjithë në rrugën e të mirës të bashkët. Kështu që është një përgjigje besoj shumë e qartë. Kjo tema e shkarkimit është në ulaq më tepër masiste për sprillit. Ulaq më tepër ku është konfirmuar gjithçka që presidenti ka thënë dhe përpara 25 prillit. Dhe ku treguar qartë që kuvendi i dy viteve të fundit ishte i kuvend pa opozitë dhe sot është për fat keq edhe tre herë me antikushtetues se sa ka qenë dhe nuk kam asnjë shqetësim të tillë. Nëse doni të merreni me gjë serioze, merreni me hetimin e krimeve zgjedhore para 25 prillit, gjatë 25 prillit dhe pas 25 prillit. Kjo është çështja më e rëndësishme për të gjithë.
Ndërkohë sot në mënyrë të përsëritur kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha I është përgjigjur sërish kryeministrit Rama dhe sa I përket ftesës që ai ka bërë për bashkëpunim. Basha ka thënë se nuk do t'i përgjigjet pozitivisht kësaj ftese, ka deklaruar se ftesa ka për qëllim zgjesimin e Partisë Demokratike dhe mbylljen e gojës së opozitës për masakrën zgjedhore të 25 prillit. Lulzim Basha u takua me strukturat e Partisë Demokratike në Tiranë për të kërkuar mbështetje për një tjetër mandat 4 vjeçar në krye të Partisë Demokratike. Por takimin me demokratët, Basha e shfrytëzoi për t'i dhënë një përgjigje përfundimtare Edi Ramës dhe ftesës së tij për bashkëpunim. Duke na ftuar për bashkëpunim, faktikisht na fton ta asgjësohemi si e vetmja forcë që mund të denoncojmë krimin, mund të luftojmë krimin dhe mund të ndërtojmë betejën për të rrëzuar krimin dhe kriminalët. Nëse shkrojmë në atë drejtim, nuk ka më asnjë shpresë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Nuk ka më asnjë forcë që t'i kundërvihet. Prandaj, për këtë çështje duhet të jem I qartë, I prerë dhe shkurtër. Nuk e njoh rezultatet e tjetërsuara dhe vullnetin e tjetërsuar të 25 prillit. Dhe së dyti, se përgjigja e prerë ndaj ofertës për bashkëpunim pa vija të kuqe dhe fletëve të bardha e të zezat e Tiranës është një jo e prerë dhe finale. Garën e brendshme e shesi pozitive, por demokratët I njohun me rrezikun që retorika e kundërshtarëve të tij në garë dhe investimi I Edi Ramës të synojë një përçarje të Partisë Demokratike. Ndërsa përpjekjes dytë për të mbjellë farën e përçarjes, ju ftoj që me vetdijen, përgjegjësinë dhe mençurinë politike ta refuzoni dhe ta përdorim 13 qershorin jo vetëm për të shpalosur vlerat e garës brendshme, por edhe për të dalë të bashkuar siç jeni në bazë. Dhe për dhe një sinjal të fort, se këte betej do të vazhdojmë. Edi Rama nuk do që kjo betej të vazhdoj. Do që të merremi me njëri tjetrin. Do që të tutohemi, të shpërndajemi, të dekurajohemi. Ndërsa unë njësoj si ju, e dua Partinë Demokratike të pandar, e dua Partinë Demokratike të bashkuar, dhe dua besimin tuaj për të vazhduar betejën tonë deri në fund, deri në rrëzimin e regjimit. Në takimet që po zhvillon me strukturat e Partisë Demokratike në Tiranë dhe rrethe, Lulzim Basha ka garantuar se pas zgjedhjeve të brendshme në parti në 13 qershor, demokratët do të dalin më të bashkuar dhe do të arrijnë objektivin për ta çuar vendin drejt zgjedhjeve të parakoshme. Sot është dita e katërt në vendin ton që nuk regjistrohet asnjë viktim nga koronavirusi. Autoritetet shëndetësore kanë raportuar se edhe rastet e reja vazhdojnë të jenë në rënje. Në 24 orët e fundit rezultojnë të infektuar 12 persona nga 2919 testime të kryera në total. Ndonse numri të shtruarve në spital është ulur në 30, ka një rritje të lehtë të pacientëve në terapi intensive ku aktualisht po marrin trajtim 8 prej tyre. Dhe janë plot 31 qytete në të gjithë Shqipërinë të cilat nuk kanë raportuar më asnjë rast infektimi me Covid, ndërto janë Tepelena dhe Himara në jug, ndërsa Peshkopia dhe Kuksi në veri të vendit. Sipas mjekëve, pavarësisht se po ndodhin pak infektime, sot ato po prekin më së shumti grup moshat midis 44 dhe 54 vjeç. Prej dy javësh, 31 bashki në të gjithë vendin nuk kanë asnjë rast me Covid. Ndër qytetet e pastra janë kryesisht ato në veri, si Peshkopia dhe Kuksi. Në jug janë Tepelena dhe Himara. Specialisti I SHP Artan Simaku thot për ABC se infektimet po ndodhin më së shumti te grup moshat 44-54 vjeç. Aktualisht janë 31 bashki për të cilat për një periudhë dy javore nuk kanë paraqitur asnjë rast, ndërsa për një periudhë 4 javore, pra që prej 4 javësh nuk kanë patur asnjë rast, janë 23 bashki. Dhe ky numër sa vjen rritet nga javë në javë. Një rritje të lehtë të incidencës, megjithëse nuk do e konsideroja rritje, po alternim I incidencës në ndërmjet periudhave 2 javore, paraqesin vetëm rreth 13 bashki. Grup mosha mbi 60 vjeç janë të gjithë të vaksinuar dhe aktualisht në periudhën 2 javore që flasim, grup mosha më e prekur është grup mosha 55-64 vjeç e pasuar nga grup mosha 45-54 vjeç. Varianti indian I Covid nuk është shqetësim për mjekët.
Ata thonë se vaksina është efektive ndaj ti. Si pas simakut, ky virus ka një të veçantë. Varianti indian, si shdjet, qarkullon në disa shtetet të Europës, mi pa ajo që është lajmi mirë është që vaksinat, pra të gjitha vaksinat që qarkullon edhe në Shqipëri, të mbrojnë nga ky variant. Nuk është vërejtur ndonjë ashpërsi klinike më e lartë të këto persona, thjesht ka transmetueshmëri më të lartë. Mjeku thotë se pavarësisht se ishte planifikuar që vjeshta do të ishte më problematike, kjo nuk pritet të ndodhë për shkak të ritmit të mirë të vaksinimit dhe uljes së fashës moshore. OBSH së fundmi po merr në konsiderat edhe vaksinimin e adoleshentëve. Është një vizite rëndësishme ajo që ka zhvilluar së fundmi në Prishtinë ministri i punëve të jashtme të Greqisë Nikos Dendias në një konferencë për shtyp. Në kuadër të kësaj vizite ai ka theksuar mbështetjen që Greqia do të japë për liberalizimin e vizave dhe integrimin në Bashkimin Evropian të Kosovës. Kujtojmë që Greqia ende nuk e njeh shtetin e ri të Kosovës. Ministri i punëve të jashtme të Greqisë Nikos Dendias, i cili ndodhet në Prishtinë në një vizitë zyrtare, ka deklaruar se Greqia e mbështet Kosovën në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Në një konferencë të përbashkët për shtyp me ministren Donika Gërvalla, Dendias ka theksuar se vizita e tij është në funksion të përmirësimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Greqisë, sidomos ato ekonomike dhe tregtare. Edhe pse Greqia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, Dendias tha se vendi i tij e mbështet vazhdimsinë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe duhet që vendet të arrijë një zgjidhje të qëndrueshme. Nga ana tjetër, ministrja Gërvalla tha se pavarësia e Kosovës është një fakt dhe Greqia duhet ta pranojë këtë sa më parë. Njohja e mirë e ndërsjellët është një parakusht i rëndësishëm dhe shumë i shëndosh për lindjen dhe thellimin e miqësive. Shpresojmë sigurisht që në një të ardhme të afërt, argumentet tona në këtë dialog të bindin partnerët tanë dhe të kalojmë nga kjo fazë pasigurie për rajonin në një fazë të sigurisë dhe parashikueshmërisë. Krye diplomatia njoftoi se Kosova dhe Greqia rënë dakord që zyra e Kosovës në Athinë të shndrohet në një zyrë politike. Greqia nuk e ka njohur ende pavarësinë e Kosovës, ndërsa Athina ka paralajmëruar më herët se një gjë e tillë do të ndodhë kur të ketë një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit. Ndërkohë sot në hapësirën e bisedës me të ftuarin e mbrëmjes në Radar, ne do të lëmë mënjan politikën dhe do të merremi pak me historinë e Shqipërisë, sepse siç është njoftuar, Akademia e Shkencave ka nisur një projekt për rishikimin e historisë së Shqipërisë, një punë me të vërtet e rëndësishme që kanë marrë përsipër një grupim i rëndësishëm i historianëve shqiptar që do ta rishohë historinë e Shqipërisë, të paktën siç është njoftuar deri tani nga periudha e antikitetit deri në periudhën moderne. Sigurisht që ka pasur debate dhe diskutime, pavarësisht se është herët flasim për rezultatin e një pune që s'ka filluar akoma, por gjithsesi, pritshmëritë që kemi për rishikimin e historisë vendit tonë, unë do t'i diskutoj sot me zonjën Evila Nika, historiane, studiuese, shumë kënaqësi që jemi mua në studio. Faleminderit. E mirë pritur nga ana juaj, po themi kjo iniciative Akademisë së Shkencave për të ripar historinë e Shqipërisë në këtë periudhë që jemi. E që jetojmë. Shiko, çdo nismë në këtë drejtim është e mirë pritur, edhe është shumë shpejt për të folur për rezultatet, ashtu siç e tha dhe juve. Kuptohet që historia e Shqipërisë ndër dekada ka qenë trajtuar monopol partiak, edhe ka qenë një nga dëmet më të mëdhaja që i kemi bërë vendit. Natyrisht nuk ka qenë në dorën e historianëve kjo lloj, po themi, ky lloj trajtimi që është bërë historisë, jo se më pak nuk ka psuar letërsia, arti, gjuha, më thënë, disa, po themi, elementi jetës sonë të përdiqme të cilat neve kemi qënë të detyruar të ndjenim, apo të kishim një tutel të fort. Do të thotë, ishte një korniz nga cila nuk mund të dilje. Edhe ke fjallën për këperiud, më së shumë. E kam fjallën për periudën deri në 91. Nga 91 dhe këtej, janë 30 vjetë, lirie, shumë kush mund të thotë që nuk është një lirie ajtë sa do të këshim dëshëruar, liria s'ka kufi, por dhe, po themi, censura dhe atë censura nuk ka kufi, kështu që duhet jemi të kënaqur që në këtë kohë ka pasur liri akademike, nuk ka pasur trysni, edhe pse vazhdimisht thohet që ka një trysni nga qeveria. Ndikime, do me thënë, jo të drejtë për drejta, dhe jo të dukshme dhe zyrtare, po ato kanë qënë prezente.
takime do të ketë gjithmonë dhe të ne nuk e evitojmë, por një profesionist i mirë, do të thotë një historian i mirë, dita përballoj dhe trysni që mund t'i vi nga politika, apo nga rrethet saktuara, shtresat të ndryshme të shoqërisë, mund të ketë ndikime nga, po themi, nga shumë gjëra. Por nëse je i formuar mirë dhe ke bindjet e tua, nëse punon në biblioteka dhe në arkiva pa u lodhur, pa u mërzitur, sepse duhet të thënë që nuk është një punë aq e lehtë. Mjafton të kujtoj një element shumë të vogël këtu, studius të vendit ton fqinj, se ndoqja pak më përpara ministrin jashtëm që ishte grek, në Greqi është punuar për gati 3 dekada për të nxjerrë 3 ose 4 volume, mos gabohem, të gjithë dokumentacionit të periudhës së Pashallokut Ali Pash të Pelenës. Vetëm për dekada, vetëm për një periudhë specifike. Vetëm për një periudhë të caktuar për të bërë një punë, po themi, kolosale, gjetja dokumentave, zbulimi i tyre, identifikimi, transkriptimi, përkthimi, e gjitha me radhë, kërkojnë mund, nuk është një punë që bëhet brenda 6 muajve, një viti, 2 vjet, edhe e mbaruam e bëm. Megjithatë, shumë njerëz pyesin, pse tani? Pse tani? Domethënë, kjo është një domosdoshmëri më e vjetër se koha në të cilën po fillon të... Shiko, unë kam vetëm këtë, sepse keq kuptim e patëm, unë e para pata keq kuptim kur pash ekipin, por i cili nuk ishte i plot. Dhe gjykova ishin vetëm drejtuesit e periudhave dhe vetëm periudha e antikitetit, profesor Ceka kishte sjell bashkëpunëtorët e vet. Dhe shtypi natyrisht u keq kuptua dhe unë media u keq kuptua, tham pse kaq shumë arkeolog dhe kaq pak historian, kurse në fakt do të jenë edhe më shumë. Do me një ekip në mos gaboj prej 100 historianësh që janë të unë gjykoj që specializuar për periudhat. Unë gjykoj që është pak si shumë i madh si numër, që gjithë këta ti koordinosh të gjitha, nuk është aq e lehtë, nuk është aq e lehtë. Nismën për të bërë një, po themi, një libër historie të plot, po që ti përfshi të gjitha periudha, që ti kishe shfrytzuar të gjitha arkivat shqiptare, të gjitha arkivat e huaja që janë të mbushura me dokumentacion për Shqipërinë, nuk është aq e lehtë. Por unë kisha këtë lloj ngërçi që një nismë të tillë është marr edhe, më thënë, në këto 30 vjet, mos gabojmë është e treta herë që meret kjo nismë, për, më thënë, ka një nevojë, është... Më thënë, e ke fjallën për nismën që ka marrë Akademia e Studimeve Albanologjike, për historinë e Shqipërisë. Po, ta shimë, vetëm e ke ndryshuar e Shqiptarve e Shqipërisë, nisë, nuk po hy shumë në këtë detaj. Kjo është edhe një nga rezervat ose një nga pikpyetjet tuaja. Në mos gaboj me sa kam ndjekur edhe qëndrimet që ju keni mbajtur në publikot e fundit, ndërkohë që nuk kam mbaruar akoma i gjithë studimi i parë, më thënë, i para i pak vitesh. Po, i akademisë. Janë në vëllimin e fundit të pestin. Albanologjike, përse duhet të vinte tani një studim i tillë me themeli për historinë e Shqipërisë, pavarësisht se në një hark më të gjerë. Këtu nuk di të, jo, harku kohor kur flet për historinë e vendit tënd, do të flasësh që nga antikiteti deri në ditët tona, jo deri në ditët tona, unë nuk jam deri në ditët tona. Unë do të isha deri të paktën deri në 90-ën. Deri në 90-ën, sepse është një kapitull i mbyllur i historisë tonë. Është i mbyllur si kapitull. 91-shi mbaron. Më duket absurde të vish deri në ditët tona, sepse janë akoma dy faktorët dhe është në zhvillim e sipër. Është në zhvillim e sipër. Juve e pak minuta përpara po jepni të lajmet dhe tha mos futemi politik. Po ti nëse këto personazh politik në 91-shin mbajnë një qendrim, 92-shin një tjetër, në 2000-shin, nuk është në ecje. Edhe për më tepër aktorët politik janë ende në skenën politike dhe gjithçka do të ishte e paraqitur si me ndikime politike. Nuk ka sens, nuk ka sens, është një përsëritje asaj që kemi bërë më përpara. Megjithatë, pyetja ime për një studiuese dhe për një historiane si ju, me gjithë dashamirësinë edhe kërkesën dhe domosdoshmërinë që sidomos një studiues i fushës e kupton që ka një projekt i tillë, cilat janë rreziqet e këtij projekti? Koha që ka në dispozicion, a ka rrezik për shkak të a rrezikohet vërtetësia e këtij projekti, panshmëria, gjithë përfshirja, serioziteti për shkak të kohës që ai do të marrë në dispozicion për të zhvilluar? I ka kohën e kufizuar, mos gaboj. Po, gjithsesi, domethënë, pastaj do të ketë një formë presioni për kohën, ose nëse koha do të duhet të lihej pa limit për ta. Jo, normalisht që mund të ketë depresion, trysni për kohën, këtë nuk di ta them. Por që të gjesh një mbështetje financiare nga qeveria, kjo është arritje.
për hir të vërtetës këtë do të themi që është arritje. Si janë bindur institucionet e shtetit për t'i dhënë këtë mbështetje financiare. Mbështetja financiare është njëra gjë dhe këtu jemi të gjithë dakord që shumë mirë që jepet, nuk ka asnjë gjë të keqe. Duhet të thonë që të gjithë këta personazh që janë të përfshirë, të gjithë janë rrogtar. Të gjithë janë që punojnë në institucione shkencore, kërkimore, gjë që është përsëri gjë shumë e mirë, sepse shteti vazhdon dhe ka shumë që thonë që vazhdon në stilin e vjetër të sistemit komunist, ku personat të caktuar punonin, doktoroheshin, merititur shkencor, sepse paguheshin për këtë, paguheshin për këtë. Janë shumë të pak ata që e bëjnë në mënyrë individuale, që kanë një shpenzim të kohës edhe financiar, mundin që bëjnë për të bërë një libër. Dhe nuk janë pak që e kanë bërë këtë në këto vite, që na kanë dhënë produkte që realisht janë shumë serioze. Të pëlqyer, shumë serioze. Kështu që këtu fillon reagimi i publikut, njerëzve që janë përtej, po themi, po thua, pse studimi shkencor duhet të jetë i mbështetur ose i iniciuar nga institucione. Mbështetja herën e parë është dhënë për të bërë kërkime arkivore në vende të tjera. Një mbështetje shumë e mirë, nuk di rezultatin sepse nuk jam në atë pjesë dhe nuk mund t'i gjykoj, kanë sjell gjëra të mira apo të këqija si dokumente, apo s'kan sjell asnjë gjë, këtu nuk di ta thot Nevila, por di të them që mbështetja financiare për të grumbulluar në arkivat jashtë është një gjë shumë e mirë, për shkak se arkivi shqiptar nuk ka gjithçka. Shkaqe nga më të ndryshmet. Duam të dim dhe qëndrimin e vendeve të tjera ndaj nesh. Dhe shi përse shkruhet historia? E para punës e shkruan me... Kanë më shumë domosdoshmëri. Domosdoshmëri në gjykimin... Edhe gjykim, për ndryshim. Shiko, në gjykimin tim kanë që të gjitha periudhat kanë nevojë. Pse kanë nevojë? Për shkak të një trysnie ideologjike, e cila për dekada i detyroi historianët të thonin edhe të pavërteta, edhe të shtrëmbronin fakte, edhe të i fshinin fare personazha apo ngjarje të ndryshme, për shkaqe ideologjike që nuk është e drejtë, por kështu ka qenë dhe ne duhet ta pranojmë këtë. Sot jemi të detyruar të zbardhim jetët e personazheve, firmatarëve të aktit pavarësisë. Domosdoshmërisht nga ata. Duke mbajtur qëndrim për punën e tyre apo qëndrimet e tyre gjatë viteve që kanë qenë në skenën politike shqiptare apo në jetën shoqërore të Shqipërisë. Disa emra, kot po e fillojmë nga Mustafa Kruja, nga Mitat Frashëri, nga Bedri Pejani, nga Lef Nosi, nga Ibrahim Karbunara. Janë një varg personazhesh të cilët në jetën e tyre mund mos kënë bërë asgjë, por janë anatemuar, janë anashkaluar, nuk është përmëndur emri, janë fshirë fare, mund kënë bërë veprime që nuk... Duhet ja themi, nëse në një moment saktuar ke qënë në maj, në të gjitha, në një moment saktuar ke bërë një veprim, ke mbajtur një qëndrim i cili nuk është turp ta themi. Dhe më thënë, neve kemi bërë që për para o ishe i zi, o ishe i bardhë, sot mundohemi atë të ziun ta kthejmë të gjithin të bardhë dhe të harojmë të tjerë. Dhe më thënë, shumë vështirë pranojmë figura dhe... Jo, duhet i pranojmë. Sot kam... Me disa ngjyrime. Kam takuar një gazetare të re, cila kishë mbaruar gjuletërsi, dhe kur unë i përmënda një emër, që sot qeshim të gjithë kur shikojmë komedin e Anton Zako Qajupit e pa përshkryshme, doktor Adhamudhin, të gjithë bëjmë shaka, ajo nuk e dinte që ishte personazh real. Gaqo Adhamidhi, një doktor me shumë emër në Egjiptin të mbretërisë Mehmet Ali Pashës, që ka pasur një fërkim, sot hajë në salat e parlamentit, apo në Facebook, apo në Instagram me njëri tjetrin, sulmohen politikanët apo njerëzit publik. Asokoj, a i gjeti një mënyrë për ta përbaltur, për një fërkim që kishin pasur me njëri tjetrin. Do të thot, një personaj i tillë, letjet, doktor Adhamudhi, komedia, gjitha shikojmë dhe të qeshim, por kur vjen puna të personajit, kush ka qenë ai realisht, njerëzit nuk e njohin. Dhe tek faktet historike, ato janë të domosdoshme për zbardhur një figurë. Tash ti ku qëndron problemi? Ju më identifikuat si historiane, vërtetësh, unë jam diplomuar në histori, historia ka qenë pjesë e pjesë e jetës time që në voglin time, sepse vi nga dy familje që janë pjesë e historisë së Shqipërisë, se në fund të fundit historia mësohet në shtëpi.
në shkollë merr lustra, nga shtëpia fillon metodologji. Edhe dëshira për ta mësuar historinë e vendit tënd, të fshatit, të qytetit, të krahinës, aty fillon, që në shtëpi nëse ti dëgjon. Breza të tërë nuk e dëgjuan më historinë në shtëpi për shkak të gjithnjë politike, në shtëpi nuk flitej, nuk di asgjë dhe njerëzit e harruan këtë pjesë. Domethënë, ju po më thoni ka një periudha e komunizmit edhe diktaturës na, është një periudhë që do të marrë shumë energji në këtë studim, sepse ka shumë gjërat përveç se do të për të parë. Jo, ka shumë gjëra për të parë, po dhe periudha e mbretit ka për të parë, periudha e pushtimit ka për të parë, se mjafton të shikojmë debatet. Debatet nuk janë gjithnjë për keq, dhe shumë mirë që ka debat. Tregojnë ato pikat më të ndeta. Jo, tregon që ka një gjë që nuk shkon në këtë mes dhe duke debatuar, qoftë një rapal, qoftë fjala tjetër do të shkojë ndoshta edhe në fund do të vinë të gjithë në një linjë. Po nuk debatove, po nuk diskutove, ti nuk ke shans që të shkosh tek e vërteta. A duhet domosdoshmërisht të vinë të gjithë në një linjë kur flasim për fakte historike? Jo, absolutisht, jo, po të paktën të puqemi diku, se kemi ku puqemi, nuk është se jemi gjithmonë në kundërshtim me njëri tjetrin. Për periudhat caktuara që janë më të nxehta, siç është lufta e dytë botërore, po edhe lufta e parë botërore, dhe ajo ka të vetat, do të ketë gjithmonë një debat. Por unë jam te ajo, më that historiane, arkiviste, sa janë shfrytzuar arkivat shqiptare, janë shfrytzuar shumë pak. Pse? Dhe pikërisht personat, më thënë historian, apo studius, qoftë edhe individ që nuk kanë lidhje me institute, me universitete, kanë bërë gjëra të mira kur kanë punuar, po jo një muaj, dy, me vite. Është çështje fondesh? Jo, nuk është çështje fondesh. Individ caktuar apo institucione kanë pasur pak para në dispozicion për të qendruar një kohë të gjatë mbi arkiva, parak, apo është çështje vullneti? Është çështje vullneti. Dhe mënyrës se si ne e konceptojmë të bërin histori. Jo, është përveç se çështje vullneti, duhet këmbgulja, duhet të jesh qendrestar, ti ulesh dhe ti nuk mund të ngrihesh edhe thua e pash. Ja. Për herë të parë doli. Kjo se unë shikoj dhe kur kontaktoj kështu gazetit, mos shkruani për herë të parë, se nuk janë për herë të parë, janë nxjerrë dhe më përpara. Mos jo po publiku të rriqet, po dhe nuk të rriqet se pastaj bëhesh shumë monoton, pa besueshëm. Kjo të ulurit në arkiv sot nga 91-shi e këtej e kanë pasur të lirë të gjithë pa përjashtim. Sa prej tyre, sa gishtat e dorës. Ndërko, po janë një mori. Arkiva tona janë të pasura me dokumenta janë ku të, mund të dalin fakte që mund edhe të përmbysin. Po, janë të vërteta që ne i shiko, janë të pasur, janë të pasura. Në vitin 82 në arkiv un kam qenë pjesë e grupit që bëm një ekspozitë të madhe në Muzeun Historik Kombëtar. Për herë të parë bësh një ekspozitë. Muzeu sapo ishte hapur në 81-shin. Ekspozita mbante titullin Lufta për mbrojtjen e tërësisë territoriale ose tokësore të Shqipërisë. Fillon të 1878 dhe mbaron të me luftën e Vlorës. Punuam me muaj të tërë në zorën, pa fund, foto, dokumente, djenë. Midis dokumente, me në zorën një dokument që unë fakultet nuk e dija, nuk ma kishin thënë, nuk e kisha bërë, nuk e kisha në tekst. Që lufta e Vlorës kishte pasur komandant, kishte pasur njerës me emër, midis tyre ishte një personaj që ne e në zorën si emër, si dokument, por nuk e dinim tamam kush ishte. Osman Haxhiu, një nga udhëhecit, një antar i byrosë politike, vizitoi ekspozitën dhe u nervozua që ne e kishim nxjerrë të personazh. Mezi arritëm të ambulonim gabimin në thojza që kishim bërë, sepse nuk duhet ta kishim nxjerrë. Fjala e tij ishte kjo, ishte arsyeja. Djemtë e tij kanë qenë me ballin gjatë luftës. Pa i kishë bërë luftën e Vlorës, kishë komanduar forcat armatosën shqiptare. Në këto kushte ne thëngelëm dhe me dhe ishe të fedyshi. Me zije arritëm të ambulonim këtë gabimin tonë, u shfaqësua me më the thash. Që nga i moment, kuptova që në arkiv, sa më shumë shikon, aq më shumë friksohesh për të marrë, për të ngritur dorën për të shkruar, sepse mendon që ka dhe më akoma. Kur zbulon një letër të Mit Sokolit, ngelesh një herë pa frymë si ka mundësi, pse është me vërtet ka jetuar ky njeri, por në tekstet tona ne nuk e kishim. Për herë të parë studiusit nga ana tjetër e kufirit, nga Prishtina, e nxorën këtë emër apo kryetarin e lidhjes Prizrenit. Më thënë,
nuk kishte ndonjë gjë të keqe të thoje që Abdyl Frashëri ishte një nga personat më aktiv, po nuk ishte kryetar i lidhjes. Ne pse duhet thonim ishte kryetar? Nuk i hiqin asgjë Abdyl Frashëri. E më pas, vepra e tij, imitat Frashëri, vepra e tij nuk mund të hidhej poshtë, por ai ti duhesh thën aty ku ishte. Domethënë, në moment saktuara dhe vazhdimisht ato që dinim dhe i kishim bazuara në dokumenta, i kishim në dokumenta dhe mos ardhja, mos qasja, ne si student nuk na thoshin ku shkon në arkiv, po e shikoj dhe sot me shumë kështu, sepse është diçka që vonon, ti sa kërko këtu, kërko atje, edhe njeri mërzitet. E gjën më të thjesht të lexoj një libër. Shpresoj që do të ketë një lloj qasje tjetër, sepse me prurin e pashë edhe te ekipi i arkeologëve kishte edhe të rinj fare në moshë, që janë, mund të jenë pak me një mentalitet më ndryshe, thua. Jo vetëm mentalitet, por nuk janë, po themi, përveç se kanë studuar jashtë, të indoktrinuar. Jo, të indoktrinuar, shpresoj që të mos jenë të tillë. Por dhe të historianë, të cilët kishin shkruar për para 90-s, sipas uzimeve të partisë, të enverit, të byros, i kam parë që duke punuar shumë për vite, më thënë, kanë detur pa fundësisht në mbyllnim, duhet të mbyllnim derën dhe ata duhet i nxirnin për jashta, se mbaroi orari, aq shumë rinin atje, kanë zjerë punime jashtëzakonisht të mira. Që kanë se, përmbysur në basë edhe një periudhë të rëndësishme të jetës tyre. Jo, do shta dhe ngjarje të caktuara, konferencën e Tiranës, kanalin e Korfuzit, janë momentet, më thënë, të veçanta, por që mund kishi qenë momentet të forta kthese në periudhën e komunizmit, ishin thënë krejt ndryshe për para dhe duke studuar fondet që më në fund i keni në dispozicion, kanë zjerë gjërat mira. Shiko, që, nuk e di në qofë se shoqëria shqiptare, apo edhe klasa politike shqiptare, edhe specialistët qofte dhe historianët në Shqipëri, ne të gjithë bashkë, jemi gati që t'i shohim të vërtetat në sy për periuda që janë afër edhe që ne mund t'i kemi jetuar në mos ne prindrit tanë etjere etjere. Për shumëllë, kur flasim për Enver Hoxhën, dhe nëse ne do t'kemi një sqarim të plot të pozicionit të ti, të figurës të ti, me këtë studim që do t'i bëhet rishikimit i historisë të Shqipërisë, a jemi gati ne të dëgjojmë fjalë, po themi, të mira për Enver Hoxhën? Nëse do të ketë në për arkiva dhe në syrin e studiuesve, do me thënë kënd vështrime që do të futen të kategoria e gjërave pozitive që a i mund të ketë bërë. Dhe a ka gjasa që kjo të para gjykohet si ndikim dhe qasje politike? Nuk do të ketë shansë që të mos para gjykohet. Këtë mund të japun me siguri matematike. Kur thua do ketë gjëratë mira. Do ketë gjëratë mira... Nëse... Jo, dakord. Ne jemi akoma në atë periudhën që nuk kemi dënuar ende krimet e komunizmit, kemi shumë gjëra të pasqyrshme në atë periudhë. Kur flasim për periudhën e komunizmit, është shumë evidente nëse të flasim për një krim. Do thonë, u vra dikush, u eliminua fizikisht grupi deputetëve, që ishin parlamenti i parë i 45-s, është me kanë ngjyrim, nuk është një ngjyrësh. Këtë du të themi, nuk e kam thënë kur, po e kalonin kështu uvra grupi deputetve se ishin aleat apo ishin me anglo-amerikanët. Sot anglo-amerikanët i kemi në tavolinë, po ata nuk u rehabilituan. Kjo është e keqja me madhe. Edhe në vëndet të tjera komuniste, ka patur dënime, ka patur represion, por ka pasur dhe periudha qetësie në thojzja ku rehabilitoheshin. Njërës që... Ne sot, për të parë periudhën e komunizmit, a jemi mjaftueshëm të ftohtë, të distancuar, kur ende nuk kemi mbajtur qëndrime për çështje që janë shumë të prekshme, që kanë bërë me krimet e komunizmit. Kur flitet për krimet e komunizmit, nuk është vetëm ajo që vrave, nuk është vetëm ajo që nuk i dhe kufomën familjes kur e ekzekutove, që është një gjë që as ligjet e shtetit shqiptar të komunizmit nuk e kishin, po ti e ke bërë, përdore torturën fizike dhe psikologjike, edhe pse kodi procedurës penale ta ndalonte, ligjërisht, edhe këta e ke bërë, por kur vjen puna pastaj për nëse do të vinim në bilanc të mirat apo të këqijat, i bie që edhe fashizmi pati të mira, por pastaj bëri ato që çfarë bëri. Sigurisht. Kështu që përqasja e publikut shqiptar duhet të jetë pak më, unë më thonë, është edhe këshill, edhe thirrje, pak më ftohtë, pavarësisht se dikush thotë ka vetëm të mira, tjetri mund thotë vetëm të këqija, duhet të jenë të gatshëm, të presin një produkt dhe uroj me gjithë zëmër që të jetë i tillë, një produkt i cili kur të thotë Enver Hoxha, Mehmet Sheu, Nevila,
Jonida kam ndërmarr këtë, kam marrë këtë vendim, është bërë kjo, të thotë këtë e gjen në këtë dokument, në këtë referencë arkivore, nuk është një thënie e autorëve. Do të thotë që libri tyre vepra që do të nxjerrin do të jetë e mbushur me dokumentacion, me referencë dhe kushdo mund të shkoj ta lexoj, sepse dhe ata që kanë lexuar një dokument vitën përpara ku lexon sot, edhe një letër që jemi shkruar njëri tjetrit, një kartolinë, gjejmë një nuancë krejt tjetër. Sepse sidoç që të jetë, historia është objektive, bazuar mbi fakte dhe mbi dokumenta, po ka brenda dhe subjektiviteti i historianit. Tirani i historianit që i ri në kokë, një si shpata Damokleut, është gjithmonë e vërteta. Dhe në këtë rast, dokumenti nuk është se të gënjen. Të falenderoj shumë. Ne në fakt sot munduam të kuptojmë për pritshmëritë, por mbase do të jetë një periudhë tjetër, nuk e di se kur do të jetë ajo, për të filluar dhe të flasim mbi produktin që do të prodhojë platformës si mas grupeve të punës, do të ketë kohë. Ai do të jetë një moment interesant. Falenderoj shumë për sot. Ky ka qenë lajmi i fundit për Radarin sot. Ka mbyllur këtë javë informative në ekranin e ABC-s, gjithmonë sa i përket fashës orare 19:20. Do të ritakohemi përsëri të hënën. Deri atëherë, vazhdoni të qëndroni me programacionin e ABC.